Nuk është aspekt në shtetit,
nuk është as vetëm e muzeum, nuk është as vetëm e këtyre njerëzve të jashtëzakonshëm, pasionantë, si Marc Julli, apo shumë koleksionistë të tjerë, që gjithë puna bëj vetëm me dashuri, trashëgimia është e gjithëve. Në qoftë se ne nuk kujdesemi së gjithë, nuk e shohim, nuk e vlerësojmë, ajo do të na lërë, nuk duhet ta shohim. Dhe kjo është arsyeja pse jemi përpjekur që gjatë gjithë vitit të kemi aktivitete sensibilizimi, duke krijuar rrjetin e miqve të monumentit dhe duke sillë në vëmendjen e publikut, në vëmendjen e medias, në vëmendjen e shkollës dhe të gjithë aktorëve të kushtetit lokal, ngjarje të cilat të na lënë një emocion. Mos harroni që po zhvillohet këtë ekspozitë në Muzeun Historik Kombëtar, të sa po restauruar, me një obor të ri, me një ekspozit në kramën tjetër, të jashtë të moshëm, që nëse nuk e keni parë janë dhe, sepse janë të gjitha profesare, jo të shkojnë të vogla, po të nga, por që në qovë se në të qitë bashkë, nuk kemi e mbajnë dhe nuk vëdesemi, ato do të mbasi. Përse që nga fakultetësia, nga fakulteti i mjekësisë, nga fakulteti i edukatës, nga mosqofçarja, nga arsyet të mos kishë administrimi, kemi bukur jo pak. Jemi gjithmonë në kohë për të fituar, për të ruajtur dhe për të dashuruar ato që kemi. Unë nuk dua t'ja u keq juve dhe të mos atë të cilën e kënaqësi, që në fakt shpjegimin e kësaj ekspozite të radhës të sot i shpalon se publikut, t'ja lërë të fakt ati që ka meritën kryesore, që është zoti Marc Julli. Kemi shumë e nderuar që ai na dha mundësinë që t'i shpalosim këto brenda Muzeut Historik Kombëtar, dhe po të qojmë kështu le të themi në një muz shumë të këndshëm për një ditë fantastike që sot tundi gjithë Tiranën, dhe një skenë tjetër të ri të trashëgimit kulturore, që ishin kolonat për ata që i kanë besoj gjatë gjithë paraditës. Ajo do jetë një skenë permanente e trashëgimisë, edhe materiale, edhe materiale, sepse ne e duam. Faleminderit. Zona Ministre, zoti Marc. Shëndërama, përshëndetje të gjithëve. E nderuar Sonja Kumbaro, Ministre e Kulturës, e nderuar përfaqësuese të trupit diplomatik, kam nderin dhe kënaqësin të uroj mirëseardhjen në këtë eveniment të rëndësishëm të kulturës tonë popullore, si që është dita të rëshqimis kulturore kombëtare. Sot, për herë të parë, në vendin tonë aktet ekskluziva instrumenteve popullore, ose si që ka qenë për populli jonë, tetët popullore kombëtarike. Në këtë ekskluziv, ju do të shikoni të gjithë grupet e instrumenteve popullore kombëtarike, si që janë familje, idiotone, nëmërëntone, aerotone dhe idiotone. Për gjërimin e këti grupi, mua më është tash të punë prej 20 ditësh. Dhe gjithë instrumentat janë të gjëhetjet e mirë, janë funksional. Unë bashku me kolegët e mi, si njës dhe të rashikus i kulturës sot popullore, kemi kryuar grupin Arketip. Eshtë një grup që ndoshta për shumë njërës mund të pingloj pasi rëqanë që në merim me studimin e përpeshnja e përpeshnës. Para merim me temat antike dhe ato të sielin e formën dorë. Por duke mos humbur originalin, paradimin, verën, kulturën e dorë si shqiptarë. Unë nuk do të ishte mundur të bëhe të sot, që ose sepse është një kostel, ka një shkenzim shumë të malë pandimin e Ministrisë Kulturës, që unë e falderoj sinqerisht nga zemër. E gjithë statin që me ka nejtur në qdo moment të punë sire me ka nejtur prosë. Falderoj shumë dhe Muzeut Kombëtar, i cili e ta dhe Sonja Kumbaro që ka në shkashen në shtur të burë është restauruar që shka dhe ka në punuar ditë në për arrit të darë. Unë për para ju është të përformoj me një grupë
si shtash, është një pjesë e shtrimburë se grupi arketik, do përformoj disa elemente muzikës tonë populore, që imitojnë erën, imitojnë luginat, imitojnë tarefat tona, ku përmasojnë si tush kulturët tona tjera. Tani, nuk me gjerë që atë tjetër, vetëm Un dulce, el
Amanule, amanule, ele banalte, culme, culme. Nana pelchandor na palo, e como mandante, é meu estar. Amanule, amanule, thank you.
Thank you.
dëruar kës mas, ju falderoj në gjithë zemër për parim të uj, kjo ishte një grup i vogël, ishte një diçka ku jemi munduar të paraqesim pak nga një pjesë e treve dhe shqiptare. Unë do prezentoj, është Bruno Qerimaj, kandidat Nuk me djega i shumë të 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 shumë është mjeshtri i polifonist dame në zimë qëra. I shumë të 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 ansambli të shumë të shumë të shumë të shumë të Ju falenderoj, tani do jeni të lirë të shikoni, të surveilloni, na jepni edhe mendime për ekspozitën. Falenderoj shumë.